pikën shqipnisht do të realizojmë në qytetin e Pejës, e cila është fjala të cilën do të pyesim qytetarët e Pejës e kuptojmë së bashku me përgjigjet e tyre. A keni ndëgjuar ndonjëherë pyetjen shaklaban? Shaklabana, shaklaman. Shaklaban. Ja, shaklaban, ja, shaklaman po. Çka i bën shaklaman? Dikur që o veçë që ashtu jetë keq, është i veshur keq ashtu. Që ato e kumë një, a shaklaban se pasani. Kjo i bjen që fletë shumë, lafazan. Aha, lafazan, po, lafazan kumë një, po. Po, lafazan, po, po, dhe në fjallu është qip, është shaklaban. E qep, ashtu, po, po, mësoj ka njerë gjithë mund, dishka. Po, qdo dhe, nësorë, faleminderit shumë, falem qëtë një. A kini të gjundë dhe njëherë fjallën shaklaban? Shaklaban, jo, përves, jo, se kom të gjundë. Qa po mendoni që i bjen? Shaklaban, diçka, jo fjallë e mirë, shaklaban. Në i kuptim të keq po mendon që e ka? Diçka, po. Jo shumë vish, jo kuptimin e mirë, shaklaban. I bjen lafazan. Fjallë u shqip? Lafazan, nuk e pas në ditë. Fjallë shumë. Shaklaban, lafazan, se pas në ditë. Ka shumë zove një fjallë të re. Shaklaba? Shaklaban. Shaklaban? Një vishë në pjeje, diso që e bojë o rejnë, qa po bënë, shaklaban. Për një me e përdonin që sa? Po. Vesim, vetëm që të torte është. Në pjallë urë shqip i bjen lafazan, që fletë shumë. Se të një, se të shpëni, se të shpëni. E më sëpëni fjallë të re. Shaklaban, shaklabat. Kjo është fjallë e huja. Kjo fjallë ka rrjetë për nëjë gjuhë e huj, si së është të juar. Në fjallë urë shqip është? Fjallë urë shqip e kanë për këthy keqë. A këni ndëgju ndo njëherë fjallën shaklaban? Jo. As njëherë? Kur një jetë shaklaban, shaklatan, shaklaman, edhe përlëqan, shumë fjallë tjera veç nuk e di. Qëto se këni ndëgju? Kur ndëgju, asë nuk di që të më thomë. Po qëka po mendoni që mund në beqe? Nuk më më jaqëllu, te i promar më mbajtë. Jasë më jaqëllaj. Nuk po mdo këtë fjallë bashashtu e mirë, ko të bëjnë ashtë diçka me jo normale, po nuk e di. Lafazan. E lafazan po. Lafazan i bjen, kjo është shaklaban. Fjallë shumë. E pejkoj djena e kushe ka thjallë? Fjallur shqip. Jo nuk e pas në gjuhë, edhe e kjuj ka her atë leksikonin e atë enciklopedinë e gjuhë shqipe, po që atë në të atës nuk pasha. Ani kërkoj që të fjallë dhe besoj që rezultati ka me që shaklaban. Shaklaban, hëta po shahoj. Ju përshëndes ka lukë e mirë, te keni të mirë ditë. A e keni në gjuhë ndë njëherë fjallën shaklaban? Shaklaban? Jo. As njëherë? Ja. Qëka po mendojnë që mund t'jazë? Shaklaban. Se di. Kur një person që fletë shumë, si i thonë ju? A, na i thonë papagaj. Papagaj si folë shumë. E në fjallë urqip, shaklaban i bjen lafazan. Lafazan. E përdojnë edhe lafazan. Po, lafazan përdojnë me rejtë. E kjo fjallë i bjen lafazan. Aha. Faleminderit. A e këni ndëgju ndë njerë fjallën shaklaban? Shka po? Shaklaban. Jo, vëlla kur. Asë njerë? Asë njerë. Për që me ndonë që përdurët? Shka di gjahone, nuk di. Po si i thëni një personi që flatë shumë, ndoshta në familjen e ju? Nuk di. Lafazan, a i thëni? Lafazan, po. E kjo fjallë përdurën shaklaban, përdurët si lafazan? Lafazan, mirë. A e këni ndëgju ndë njerë fjallën shaklaban? Jo. Po një person që fletë shumë familja e kene? E kemë. Edhe si i thëni? Valojnë miqë, që kemi thë? Lafazan, do shta, e përdoj një fjallë që fletë shumë. Po, lafazan, po. E shaklaban i bjen lafazan, që fletë shumë. Oke. A përdoj një kështu na i fjallë ju i bë? I përdojnë, po jo shpesh. Faleminderit. Qa kolli përdojnë. Mëni mi thonë edhe ta shaklaban. Faleminderit për fjallë. Këllë që mirë. Kuptoni fjallën shaklaban? Shaklaban, jo. A të minë dëgjuna i herë? Spesej. I bjen lafazan. Regu. Edhe përdorit në fjallur shqip është shaklaban. Okej. Fjallë shumë. Se kom këtë. Në dëgju dhe një. E mësut një fjallë të rejë. Po. Po.